shqiptarët ça lloje tyre. Ça specie ere, kam pa gjithë shqiptarët. O ti që e bëj për lojë, e bëj për provokim, e kam lojë. A ty gjithë agresivitet. Ja, e kjo! Pse s'e bën prap? Kjo ka shë. Qa ti e pa ciptër. Ti s'di as çfarë të fol. Ti s'ke sedër. Edhe publiku s'di se çfarë të fol. Ku e ke piken? Ti s'ke as fytyrë. Fol piken. Ti s'ke as fytyrë. Piken, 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 piken. Ça pike të flas unë? Piken pra, fol piken, për çfarë të fol? Piken, që Brikenen e morën njeri i degeneruar, edhe aq. Që ça bën, ka po, cënu goste ujë familje, të i përmen babe, nane, teze, motër, e vlla. Je aq i pacipë, Loj, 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 e shef jashtë ere, nuk është loj kjo ere. Jo. Ka familje ajo gotë. Për këtë jam unë, martiri kësaj loje. Pa qa martiri, ti si martiri plera. Unë kam marrë, kam pru, ngjyra ndryshme po këtë lojë. Unë e kam personalizu, mylle po, personalizu. Edhe provokime të kanë marrë Ja, për këtë, se s'dini ju me ba lojë pa Edhe e doni lojë pis, jo bëjë më pis se ju. Unë jam pa kësaj loje, Pa qa babe je ti, personalizu këtë lojë. Ti je plera kësaj loje. Si e marrë mirë. Ai që ka thënë lojtari më i mirë. Vjeni na. O revolucioni, kujton se po gangsterë që më duhet ere. Më tani, kujton se po gangsterë, tu që fove. Të lojt me gishta, të lojt me gishta. E ai di çka gangsteri ti, gangsteri që fut gishtat hund. Jo, kam personalizu lojën Gangsteri që të shfryt qyra. Loja për pjesë në buk. Më çka gangsteri ti. Ajo qyra që i ha, dhe kartopenceti që ha. Kaq. Pa ti je i lodhur, je i marru komplet. Na bën e gangster. Pa nuk e ndjek i femën, e s'mune me marrë puthje 2 muaj e gjys. Po martiri plera. Pa ça martiri je ti, martiri koshit plenave. Si quhet lavatriçe? Lavatriçe. E di ça je ti, çorape grisë Po bëni dyshe lavatriçe. Na bën ti neve. E keni dyshe lavatriçe. O loja. Ti ta kam thënë një herë, Big Brother i ti nuk e fiton. Larje, jeni të dy larje, larje, larje. Kur se fiton Big Brother, ja ku. Do të fitosh ti. Do të fitosh ti. Sa lek jep që mos me fitun? Sa lek, sa lek jep mër? Sa lek jep? Të dy me kokul ishin ti, si lek jep mos me fitun? Të dy, sa lek jep mos me fitun? Të dy me kokul. Sa lek jep mos me fitun? Ti fiton botën, s'e jap as 50 lekë s'jap ty. Se ti kurrë jo mu mër, sa lek jep për mos me fitu unë? Po ti se fiton, s'kam se paguj fare. Arsye, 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 sa lek jep? Ti nuk e fiton sa lek, nuk kam se. Bëj thirrje shokëve tuaj, me lek me çanta, bëj thirrje. Edhe lufto kundra. Bëj thirrje, bëj thirrje. Bëj thirrje, babë sën që të suporton the me lek. Bëj thirrje, sa lek jep, për mos me fitu unë. Bëj thirrje. Njeriu më i nderuar, më thirrje, mirë, më zemërbardhë, ai që kur ulet s'ka të pagu kafe gjithë lokali. Po s'e njeh ti, se s'ke shanse ta njohësh. As m'intereson. Edhe është aq shpirtbardhë, sa edhe tipave fundërrinave si puna jote, qoftë se janë ka ajo tavolina cep ja paguaj kafen, se i dhimbsesh. I dhimbsesh, i dhimbsesh. I dhimbsesh, aq larg nga baba im. Sa edhe fundërrinave si puna jote ja paguan kafen, edhe pa e njoh fare, se i dhimbsesh. I vjen keq. Ky s'ka pikën e lekut për Ta njohësh si Sasha Borrin, o budalla. A kupton, nuk ka pikën e lekut për të bërë një diçka të tillë. Le mër çfarë çfarë flet ai. Është ai flet retorikë, vetëm flet, vetëm flet. Po, je shumë i ulët para me karrierën time të bësh ti. Vetëm flet, vetëm flet. Emisionet e mia, punën time, arritjet e mia në moshën time, jam i bekum nga Zoti që i kam. Me forcat e mia. Mos më mujt po me puthi femën. Një njeri lodhur, xheloz, Çai ke tregu ti? Që do të shkelësh ti me kohë, xheloz ke dalë ti, ti ke dalë xheloz. S'mundesh me marrë puthje. Ti ke dalë xheloz. S'mundesh me Ti ke dalë xheloz, kam dalë. Do ndroshte. I puthje s'ka mund të marrë. I puthje me atë gostja, ti ndaç plaç nga inati, ndaç plaç nga xhelozia, me zotësi, futu në pishinë, nuk ka mund të kujt, edhe kujt, po ti miku Big Brother se fiton Ja kishte marrë një puthje. Kur, kur se fiton Bigun? Kur? Që në fakt u ul si qen kur i dolën dajat. Ja ky forca, unë kisha vdek aty për dashurinë vlla, shit. Ato i përshëndes njerëz në rrugë të respektuar. Derisa më dojnë femna ujë, ik mos i shoh sytë e bardhë. E përdori këtu për kritizim. E përdori këtu për kritizim. Po i erdhi, na tha daja, edhe thot mos i përmendni ju dajat, se kam drejt. Çfarë drejtë ke ti më? Ato kanë dashur me të fut një dy shpulla me të nxjerr jashtë, me ik nga Kosova. Ik se mos i shohim sytë. Ju kërkoj ndjesë. Mirupafshim kanë thënë. Për historinë e thënë. Ja, kërkoj ndjesë. Që është kaluar. Po nuk ka ndjesë më me të. Se nuk pranon kush. Kam kërkuar falje, është pranuar, po llumi i shoqërisë këto letra ka, po, po, letrën e viktimizimit, letrën e hiperbolizimit, mashtrimit, ofendimit, e ka këto. Me daja. Ja, mirë që ngret duart lart, vazhdo me daj, po rrje se ulje kokën djerë, u, ishe me kokë poshtë. Kokën poshtë ishe gati për qajt, gati për qajt ishe. Gati për qajt, e di që je fajtor. A isha gati, e di që je fajtor, e di që je fajtor, Ti thu qajt, e tregove mllefin aty lart. Edukatën tate, qetësinë tate, po ç'lidhje ke ti me edukatën, ti je pa edukatë. Ku merr vesh ti je pa edukatë, ti je arrogant. Na tregojnë edhe mirësinë tate. Gentlemani që thot femrën, ik po ja neti, ik ale. Ti je përputhen. Ik po ik. Përputhen. Gentlemani, po ç'lidhje ke ti me gentlemanin. Asgjë tjetër. O furça. Asgjë tjetër. I ke bë furçën gjithë shokëve tuaj këtu. Po fut. O servit. Fut po këto gjithë shokëve tuaj ke bë furçën. Me marrë çik famë, me marrë suportin aty nga jashtë. Me i prish Big Brother me majt afër vetes, mos Mos kundërshtoj lojën tate të fushë. Ça po flet, po ça po flet? Ore po, ore po e di mirë. Flet me veten. E di mirë. Jo, po unë i di shumë mirë, po ti di. Afër, kanë humbë Big Brotherin e vet, se ke bati jo, po me mu, po kini me rak ju, ju mbroj unë. E kanë humbë mundësinë me bë Big Brotherin e vet, se ke bati furçën. Çfarë thotë? Po pse me kaq kaq lolo paskan qenë ata që i paska manipulu unë?